Ko presidenti Kosovës Vjosa Osmani Sadriu ka ftuar zyrtarisht liderët e partive politike për të takuar me datën 31 korrik për konsultime rreth caktimit të datës së zgjedhjeve. Në letrën që ka siguruar Betimi për Drejtësi, e cila u është dërguar liderëve të partive, Osmani ka deklaruar se bazuar në kushtetutë dhe ligjin për zgjedhje të përgjithshme, zgjedhjet duhet të mbahen për gjatë periudhës nga 26 janare deri më 16 shkurt të vitit 2025. Në këtë drejtim bazuar në kompetencat e mia kushtetuese për shpallin e zgjedhjeve për Kuvendin e Republikës Kosovës, ftohen në takim konsultativ më 31 korrik 2024 në orën 14 në salën S301 në ndërtesën në Kuvendit Republikës Kosovës, thuhet në letrën të cilën pra presidentja Osmani ua ka dërguar liderve e përfaqësuesve të subjekteve politike në Kosovë. Shfillimet politike me theks të veçantë dhe zgjatjen e